21 klerik katolik nga të gjithë cepat e botës kanë marrë detyrën e kardinalit nga Papa Françeskut në një ceremoni zhvilluar në sheshin Shën Pjetër. Ati shenjtë mirëpritje ata që i quajti princërit të rinë të kishës, që pritet ta ndihmojnë atë në zbatimin e reformave që do të ndërmarrë dhe njëri prej të cilëve një ditë mund të bëhet pasues i tij. Diversiteti është i rëndësishëm, është i nevojshëm, megjithatë, secili prej jush duhet të jap kontributin e tij në këtë orkestër të përbashkët simfonike. Ju drejtua Papa kardinalëve të rinj, me së cilëve diplomat, këshilltar të tij të afërt dhe administrator. Duke emëruar 21 kardinalë të rinj, Papa ka rritur numrin e kardinalëve të zgjedhur prej tij që kanë të drejtë vote për të caktuar pasuesin e Françeskut. Në total janë 137 kardinal me të drejtë vote dhe 73% e tyre janë zgjedhur nga Papa aktual. Kjo përqindje rrit më tej mundësinë që Papa i ardhshëm të ketë të njëjtin vizion me Françeskun për një kishë më progresive dhe më përfshirëse. Ceremonia marrjes së detyrës nga kardinalët e rinj erdhi disa ditë para se Papa Françesku të drejtojë një takim të madh i peshqvësh, ku do të flitet për të ardhmen e kishës katolike në një kohë ku po diskutojnë çështje që dikur konsideroheshin tabu, si roli grave në kishë, katolikët që i përkasin komunitetit LGBTQ dhe beqaria e priftërinjve.